Tani që jemi mis me kuror, janë shtuar edhe mesazhet nga cmuese në inbox. Këtu mos fol ti Edi. Ja, s'të gjën sa di inbox. Po, apo jo? Po, normal. Po, Deta, po, Roxana. Qarë thonë? Atërë janë shtu, se është normale, po nuk është që fokusona në ato gjana, nuk është që marrin vëmendje të kun, vetëm i kun po, se e kam, e posedoj Instagramin tim edhe janë gjana që shian. Qartë. Po normalisht janë gjëra që janë normale, po që... Mesazhe komplimentuese, mesazhe për dasëm, se mbas të ofrojnë. Ne tani para një realiteti, me 14 janar, dy konkurentet, si për Shqipërinë, si për Kosovënjaku janë, Greka në këna bë mirë, këna bë keshë, juria që i ka përzgjedhë, është përgjësia atyre, sot ka ngellë vetëm për t'i mbështet, për t'i votuar në faqen zyrtare që dalin sa më mirë, se nuk përfajsojnë as Deta e vetën e vetë, as Roxana vetën e vetë, për përfajsojnë një komë. Dhe ne do t'a bëjmë supportin për vëndin tonë, jo për personin që jemi apo si jemi dakord me syte... Shtu që Deta Kokomani përvajson Shqiprin, Roxana Ibrahimi Kosovën. Shtu që do në bështet në emi për qëfar përvajson, jo personaliteti ose personi individi në vetë vete. Êshtë Shqipëria që duhet në bështet dhe të dalin të më mirë. Ti do shkosh prap në Amerikë, gjithasht